Zema e pyetja e portizeniet për gjithë deputet është çka pritet nga seanca sot edhe nga takimi nga ora 13 në zyrën e presidentit, po edhe nga ora 15 me përfaqësues të partive nga komiteti të Tjeshurës. Është më rëndësi me potencuese pa marrëveshje politike, nuk ka zgjedhje as të kryetarit të kuvendit dhe as të qeverisë së re të Kosovës. Roli i presidentes, ju e dini, është rol i cili takon edhe me kushtetutën dhe me ligjet dhe konsultime ndryshme për formimin e institucioneve të reja të Kosovës. Qëndrimi i Lidhjes Demokratike është i qartë edhe tek presidentja edhe në seancën plenare. Ne kemi ofruar një zgjidhje e cila mendojmë që është e domosdoshme edhe pse kalimtare për të kaluar ngërçin politik, për të ofruar institucioneve të Republikës së Kosovës kuptimin e gjithë këtyre procedurave tashmë që ju dini që ka një tentativë edhe të kapjes institucionit të kuvendit dhe kjo është e dëmshme edhe për vetë zhvillimet çfarë janë ato në Kosovë. Ju po e shihni që në vazhdimsi ka jashtë kontroll edhe të çmimeve, të ushqimeve bazike, barnave, shumë gjëra tjera, mos flasim për energjinë. Edhe kjo është një thirrje ndërgjegjës partisë së parë e cila ka për obligim që të ofrojë një mundësi të re për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, por edhe të qeverisë së jashtme të Kosovës. Zgjidhja e cili do të mund të themi të ishte maksimumi i kompromisit që do të mund ta bënte LDK në raport me gjitha ofertat që janë publike dhe i dim qëndrimet e gjitha partive politike, përfshirë edhe LDK në këtë rast. LDK nuk është në atë situatë ku ta quajë një zgjidhje kompromis. Ne kemi ofruar zgjidhje e cila është në interes të qytetarëve të Kosovës, por edhe të krijimit të institucioneve të reja. Po të ishte për kompromis, atëherë ne do të falshim për pozita subjektive dhe atëherë mund të vini në konkluzion që kjo është punë e vetëm një subjekti politik. Zgjedhjet e fundit e kanë dhënë këtë rezultat, ndërsa situatën e ka kriju lëvizja vetëvendose që siç duket askush nuk dëshiron që të bashkëpunojë. Respekt.